Fillimi i muajit tetor do të shënojë nisjen e aksionit në terren kundër informalitetit. Nisma e cila u bë me dije nga ministri i financave është detajuar edhe nga kreu i tetimeve Vlorë Pranvera Resulaj, e cila tha se ky aksion do të zgjas një vit dhe do të përqendrohet në katër shtylla kryesore. Ashtu si kundër dhe nga vetë Ministri Financave është anënquar se fundmi, administrata datimore dhe të fillojnë një tetor, fazën e tretë të luftës kundër informalitetit, e cila do të zgjasë për një vit të reshtë. Sigurisht katër shtyllat kryesore të kësaj veprimtarie një vjeçare do të jenë të përqendruara tek hetimi datimor, e cili do të mbuloj territori në gjithë Republikën e Shqipërisë, duke verifikuar biznesin në përputhje me respektimin e procedurave tatimore, pajisjet fiskale, disponimi niptit, punojës të siguruar, lëshimi kuponit tatimor dhe faturat e mallit. Ndërkohë, do të kemi një përqendrim shumë të madhë të kontroleve nga zyra në përmjet vizitave fiskale apo verifikimeve në vënd, të cilat do të mbulohen nga kontrolet operacionale dhe kontrolet e zyrës. Të paktën për drejtorinë rajonale të Vlorës do të kemi deri në dhjetor rreth 200 kontrole, të cilat do të përqendrohen në katër drejtime kryesore. Ne kemi filluar ndërkohë dhe menjëherë në datën 1 do të fillojnë kontrollet mbi sektorin e tregtisë me shumicë, i cili na shfaqet her pas here me teprica të larta kreditore dhe me një gjendje situate fshehje më të evidentuar se sa në sektorët e tjerë. Do të kemi një verifikim në sektorin e prodhimit, materiale ndërtimi dhe sigurisht në sektorët të tjerë në vijim, por këto janë konsideruar se sektorët më emergjent për të verifikuar. Analiza e riskut vijon të mbetet në qendër të këtij aksioni operacional, tha Resulaj. Sigurisht që ky kontrolli operacional do të dhe nga zyra do të bazohet tek një menaxhim, tek analizë risku, duke parë situatën e të gjithë subjekteve të cilët nuk përputhin parametrat e tyre me ato të nevojshme, do të bëhet një verifikim në vend të kontroll nga zyra. Drejtoria e tatim paguesve gjithashtu do të jetë një shtyllë kryesore për të informuar dhe ndërgjegjësuar tatim paguesit pasi aksioni, tha Resulaj, nuk ka qëllim dëshkues, por edukues dhe informues. Një shtyllë tjetër shumë e rëndësishme do të jetë edhe pjesëmarrja e shërbimit tatim pagues. Ne kemi një drejtori të shërbimit tatim pagues i cili do të jetë intensivisht në treg për të informuar tatim paguesit, sepse sikundër dhe kemi thënë, qëllimi është që tatim paguesit të edukohet dhe jo të kapet në gabim. Sigurisht që drejtoria e shërbimit tatim pagues do të ketë një kontakt intensiv nëpërmjet telefonatave, letrave, materialeve shkresore, vizitave në vend dhe të gjitha do të kenë një qëllim të vetëm që është edukimi tatim paguesit dhe si thua është dhënia informacionit të duhur që gjitha këto kontrole të gjejnë atë në gatishmëri të rregullt dhe asnjëherë në asnjë rast të mos pësoj penalitete. Aksioni i cili nis në 1 tetor do të përfshijë një sër institucionesh si tatime, doganat dhe inspektorati i punës, të cilët organizuar në grupe të përbashkëta do të kenë një kalendar të detajuar pune në terren dhe nga zyra, në funksion të objektivit për të zgjeruar bazën tatimore. Sa i takon fokusit të aksionit, Resulaj sqaroi se do të jetë kryesisht sipërmarrja e madhe, por pa lënë jashtë vëmendjes dhe kontrollit të territorit fiskal dhe sipërmarrjen e vogël. Kuponi tatimor, regjistrat fiskal, inventarët dhe punësimi e siguria në punë do të jenë në vëmendje të aksionit.